Në buxhetin e këtij viti, Bashkia Durrës ka planifikuar një investim të rëndësishëm publik, rekonstruksionin e tregut të frutaperimeve. Në buxhet parashikohet që investimi të shtrihet për gjatë 2 viteve 2021-2022 dhe në total vlera e projektit pritet të kap shifrën rreth 60 milion lekë të reja. Arkitekti i Bashkisë Durrës Alba Kokomani shpjegon për Durrës Lajm se gjithësi përfaqja e tregut, rreth 5000 metra katror, do t'i nënshtrohet rekonstruksionit. Si pasaj, investimi ka për qëllim që të përmirësoj kushtet e tregtimit dhe njëkohësisht ta kthej tregun në një pikë referimi dhe atraksioni. Përmes këtij projekti, bashkia synon të përmirësoj shërbimin në këtë treg kryesor, por dhe pse jo ta shëndroj atë në një pikë referimi dhe atraksion për qytetin sikundër dhe raste të ngjashme në rajon. Projekti i ri do t'i sjellë qytetarit një hapësirë të ndryshe, e cila i kalon dimensionet e thjesht të një hapësire tregtare. Ky projekt do t'jetë me kapriata metalike, me konstruksion metalik, mbules me panele sandwich. Gjithashtu për rreth fasadës do t'ketë dhe një rjet metalike me vrima. Do të shtrohet kati për dhe me plaka gres porcelani. Gjithashtu do t'ketë dhe tezga të reja metalike. Projekti nuk është përcaktuar ende se kur do të nisë të zbatohet, pasi Kokomani sjaron se pritet të kryhet fillimisht procedura tenderuese dhe më pas në kontratën që do të lidhet mes bashkisë dhe firmës fituese, do të përcaktohen afatet e zbatimit të tij. Aktualisht jemi në fazën e tenderimit, momenti që do tenderohet, do nënshkruhet kontrata, aty do të përcaktohen edhe afatet e fillimit dhe të mbarimit të punimeve. Në tregun aktual, ushtrojnë aktivitetin rreth 300 tregtar të frutaperimeve dhe jo vetëm. Durrës Lajme ka ngritur disa herë shqetësimin e shitësve për degradimin e kushteve të mërkatës së qytetit, në të cilën mungon një investim serioz prej vitash. Pas rekonstruksionit të tregut, pritet të rritet dhe kapaciteti i tij, me rreth 50 tezga të reja, me një total prej 350 të tilla. Gjatë kohës kur tregu i frutaperimeve do t'i nënshtrohet rekonstruksionit, punimet do të ndahen në dy faza, ndërsa një pjesë e tregtarëve do të spostohen në pika të tjera, të vëna në dispozicion nga bashkia. Është menduar që pjesa e punimeve të kryhet në dy faza, po themi në fazën e parë aktiviteti tregtar do të spostohet diku në një hapësirë tjetër tregtare që disponon bashkia dhe kështu në këtë mënyrë do të vazhdojë aktiviteti normal pa penguar punën e tregtarëve.